Почна да идет за две. Мир са вене на подкасте на Поарцо и името е Мадеру. Подкасти ашт пие са програмите Conflict Transformation and Reconciliation Activity in Kosovo и цели имплементуват га Community Building Mitrovica CBM, но баш по ним е организуатен New Social Initiative, NSI, еде и хърен на мезюре на Прештин. Сот си баш би се дусеке на Ерна Салион, јам шумен га злуйме, че ком Ерна презент кто. Прашсија се е консидерај че ајас хабан ош медвртит не бекем, пршо с нин тон еде ош дисха тејет интересуате, еде јо шуме законшме. Ерна, ма спарја му дош ме упрезенту, куши ејас хабан. Фалем дерет шум бртесан че нај, ошт кнај си ме че МПС е ни подкести тил, edhe me nda eksperiencë, nëse që ka dhe që kena me krejtë që diskutim edhe me tjetë. Unë jam Erna Salihu, jam 22 vjeqare për momentin, jam udhëhecëse e studios të vallëzimit edhe të sportit të Gjoj, e cila është hapësirë për fëmi, për gra, për burra, për vajza të reja, djem, edhe për grupet marginalizume ose njerë cilët mendojnë që nuk kanë aftësitë mjaftueshme fizike. Gjoj është hapësirë e cila i mundëson edhe atyne me qenë pjesë aktiviteteve fizike, përkatësisht e grupeve të valzimit për balet, pilates, zumba, aerobik, edhe disa loje tjera cilat i kemi në kuadër të Gjojt. Të njëjtën kohë jo me angazhume me projekte që kanë qëllim bashkëpunimin ndër etnik, ndër religjioz, ndër komunitar me së komuniteteve të ndryshme të Kosovës. Edhe kjo. E cike a valzime si pjesë natyrshme e njerit e si lëvizje. A po tregom që e konsideron të si pjesë natyrshme a jemi gjithë aftë me valzu, apo dikush pak ma shumë, dikush pak ma pak, qështë është kje? Besoj që talenti është punë e cila i takon se cilit profesion që ndahet edhe mandej me umar profesionalisht me një lamit caktume, është ndryshe prej asaj që ka te e bën me qef. Po një me sigur që dhe mos në në Balkan, qëfar dhe muzike me lëshu pa të shkund, pa krat, nuk mund është me kalua, dhe në qatë që... Jena marë të me. Kështë që e kena, unë e besej që është mënyrë naturale e njerit për me nëzirë diqka, për me shprej diqka, se trupi shpesh fletë shumë a shumë se sa që flasje me fjallë. Në fakt, trupit i thëtë krej që ato cilat fjallë, në ashtas nuk dim me i radhitë në qatë formë. E valzime është mënyre të shprejhunet e cilat shtiran edhe pranan, edhe mërtë njëtë në ko emocionit mira. Cilat mande i transmiton ma tutje. E përmendit së prej grupë moshave i kje dhe fmitë, që shë perceptojnë ata valzime në ato hapat e parë, kur vinë për shambull, cila është grupë mosha ma e hershme që vje? Ma e hershmeja për momentin është 3 vjeç. Edhe fëmit, në fakt, mësojnë shumë ma shpejt se sa të rritonit, se na të rritonit e kemi, jemi mësu, me i mësu sandet me një loj algoritmit caktum, shambull, njëherë mësojnë në teori, tani e provon pak, e këqyrë sa po edhe, në kështu, fëmija vështë të kopion, qka do që të bëjsh, aj nuk e me ndonë, për shambull, kime që dorën e djath, tani kime leviz pak gishtin e dorës të majtë të voglin, nëse diqka e vështë e kopion levizjen, se fëmit të mësojnë me vepra, edhe të qenë që veprat janë gjuhe trupit, ata janë tepër të mirën që të në këtë lami, edhe ndimon shumë në zhvillim. Vrehët, zhvillimi i tyne, edhe liria të cilën e fitojnë të mbajt klas të valzimit, qëfar e do që janë, në mbesej që qëfar do aktiviteti fizik ndimon zhvillimit fëmive, po me që më ka rahise me umar me valzim, po e vrej që shumë mësojnë. E, a ki gjinis ma shkullore që jënë pjesën në grupit valzimit, apo vetëm të... E kemi edhe grupin e djemve të pilates, ama ata e më për të rriton, e për dvogël, po është sfidu se shambull kom pas djemë cilë kanë qenë balerin, po mdoko që është problemi mentalitetit e ndë e joni, se nuk po e kuptojmë që valzimi nuk ka të bëj me gjini, edhe baleti, se jemi mësu kërë e paramendojmë fjallën balet kërë ndime, paramendojmë një qikë të vogël me një fustan kështu për rrath, a në fakt na balerin edhe që i kemi në trup të baletit edhe kështu jënë shumë taftë, edhe djemë të mujnë shumë arritë si profesion, po edhe si diçka e cila e zhvillon fëmin në kognitivitet kështu edhe në vazhdimësi. A e ki po është mundësim për gjatë periude që punën edhe i je pjesë e studio që e ki inicu vetë, me avukun këtë aspekt pak ma shumë e të regu gjenis ma shkullore që në fakt. Në fakt krej që e bojmë me Gjojnë, aktivitetet cilat jemi të implementu për momentin kam për qëllim me të regu që valzimi është shërus.
edhe të shtim me umar me vetën, deshte s'deshte ti duesh me umar me trupin tëndë për me valzu, si pike parë. Edhe për që ata po mundohemi me inkuadru si pjesë të meditimit të shpirtnore dhe trupore dhe të marjes me vetën komplet, për krejt edhe për gjini mashkullore dhe për gjini femrore, edhe për njerës cilët kanë aftësi, cilët mendojnë që kanë ma pak aftësi fizike, me të regu që për një me është e vlefshme dhe të ndimon te për pas zhvillimit fizik cilin e ka aktiviteti fizik, e të ndimon te për edhe në zhvillim psiqik edhe në largimin e këtë stresit, angthit, në plëtsen dhe kështu që për mundohemi me avoku, me të regu që është fuqishë shëruse dhe nuk ka të bëj hiq me etiketimet cilat ti jap shoqënia për çka je. Valzimi është diçka e jotja, mrenshme, e cila kërkush s'munet me ta marrë. Kështu që besoj që është për krejt e qasrme. Edhe dy herë theksove si fuqi shëruse, a mundesh me ma zbërthy si koncept, apo e konsideron si një lloj terapie që njeri mundet mi ofru vetës, apo... Fiks për qëto, shambull, sidomos në vjetë të fundit, punë të administrative janë zhvillu shumë. Edhe jemi bo robota me një farforme që tërë ditën bërri mullon, edhe... një pozitë caktume. Trupi njërit nuk halon, nuk u evolu në qatë fazë që me konë i aftë me najtë 8 orë, edhe ma shumë se ma ndej edhe në shpikur po këthemi, po jena gjithmonë shtritë të pushu prej punës lëtshme, që ajo është në ngarkesë psiqike edhe shumë. Kështu që sështë trupi njërit i kriju me najtë 19 orë, ullon e tani tjera të shtritë të fjetë, po është për me konë levizje. Konstantë. Konstant një levizje, ose të paktën me pas një levizje e cilat asë të mëllon mas pari qarkullimin e gjakut, funksionimin e organeve mënyrë të regullt, edhe prodhimin e materjeve ushqyse dhe vitaminave, edhe zhvillimit hormoneve, balancimit hormoneve, të krejt të trupit. Kështu që valzimi definitivisht si aktivitet fizik, për pas tash që e ka formësimin, si arritshmëri e fizike, trupore, është shëruse në aspektin e largimit stresit, se në momentin që valzën ti nuk mund është mi pas mend dikun tjetër, nuk mund është me menu diçka tjetër e kënej me lujtë shotën, shemë. Duhesh me shiju momentin për me qenë, për me valzu. Ska të bëj me valzimin si profesion, ka të bëj me valzimin vëqë si një aktivitet i cili e bën shambull 3 herë njavë, ose 2 herë njavë, ose 1 herë në mujtë, pak të vëqë me shiru vetën një kohë prej stripseve të përdeqme cilat në angarkojnë gjithmonë. E që s'pojën të pakta. E që s'pojën të pakta, definitivisht, nashta po t'inglojnë shumë dvogla, kur janë isme i sëqaru si qka, ama kur të mledhen krejt, për një me është problem mandej me i menazhu e valzimit, shliram prej krejt atyne, se po të thëmë nuk mundesh me pas mandjën dikun tjetër, edhe me valzu, shambull e vrej prej grupeve cilat janë aktive, që po mbjen me i prej vetë me një farforme këto fakte cilat po ndodhen, që ndron njeri komplet, me disponim, me gjithë shka prej moment që të vjen shambull në fillim, urte para kur të vjen, nuk mu i me thonë që është njeri i zymt, po është ma i shtrengum edhe është i lodhën edhe krejt. Mas 2-3 jave, me njëherë aden e vrej që vjen, thonë, hej krejt te, për shumë kom ndryshu, po kom shumë ma shumë energji, po ndina rahat, se kur ti kur ndihesh rahat në trup tondin, edhe kur e ki zbërthyr me një farforme stresin që ato dvoglat e ditës që i ke pas, tani ato sfidat cilat e dvinë gjatë rrugës ose gjatë ditëve të përdeqme, i te i kalen shumë shpejt. Kështë që po është për një me ka fuqirë shëruse. Edhe besoj që çdo njëri që e provon, vish me një njerë vetën të lodhon, me marë guximin edhe shiku cilë po na shikojnë nëse njëherë një është i lodhon, provoj e vish një 5 minuta me lëshu një kangë, qëfar edhe që ty të pëlqenë edhe vish me mshelë sytë më shliru me ndi trupin tënde dhe me këcu në formën, qëfar edhe që ty të pëlqenë e vrejnë me njëherë që ki mundi ma mirë. Edhe ndoshta kime transmituat energji negative dhe bile një moment saktu me po esat momentin e shlirimit edhe të rehatis. Apo më të regon e sa është numri total i njerëzve që kanë kalu në për studion të ande për gjatë viteve të fundit? Për gjatë viteve të fundit, dykon rreth 200 veta i kena pas, para fërsesht, po. Për ndrysha organizojnë edhe gohera, aktivitete pak ma solemne, kështut me vjus. Me grupet, po. Shambull, gohera për zumba dhe pilates, jo, caj është ma shumë aktiviteti cili e bojmë vish për rekreacion edhe për qëto për largimin e stresit, për formësim të trupe, shambull, dikush që ka qëllim.
po bojmë shambull orë falas të zumbës shumë shpesh në për lokalet të ndryshme, ose në natyrë kena qef me dalë shumë me grupin, me shfrydzu parqet cilat i kemi, ngërmi ose në parqet ndryshme, edhe po me fmit jemi të i zhvillu garat e parat valetit, cilat kanë me umbajt, në fakt kanë pas me umbajt në korik, në fund korikot, po përshkak që shumica e studiove janë edhe pushimet, edhe njerëzit në shumë, po, në shumicën e rast pezullohen aktivitetet fizike, edhe njerëzit janë në pushime dhe s'kan qatë shumë punë me u angazhu, e kemi shtypër në nëntor, ka me mbajt besoj me 12-13 në nëntor, dga që më jena kretë, janë garat e para të Kosovës, cilat po marë. Nivel Kosovës, po, po, nivel Kosovës, edhe po zhvillohen në balet klasik, edhe në valzim bashkohor, janë garat e para cilat kanë më mbajt këti zhandrit, juria janë shumë profesional, janë gjithë profesorat në të universitetit, cilët edhe japin mësim për momentin, po edhe kanë eksperiencë, bagazh të mrekullueshëm që mujnë me ofru shumë për pjesëmarrës e grupit. Edhe one edhe ekipi punuës i cili një garave jemi tepër krenar për qëta se është nismë shumë e mirë edhe po shpresoj që ka me u bo tradite dhe në vitet e arshme dhe me u zgjeru edhe në region më ndej pse jo. Po më do këtë para e këti lojet, është në dy dekadat e fundit nuk kam dëgju për diska atil, e sidomos për grup moshën e fëmijëve që e cike. Jarë zakonisht interesant. E cike po ashtu që e pjesë dhe e projekteve ndërretnike, multietnike. A mund është me nga të regu diska ma konkret cilat ose ku je e tu angazhu, që ka e tu bun këtë aspekt? Kom qenë pjesë e disa trajnimeve, spari, kum ka ra me u taku me krejt komunitetet cilat jetojmë në Kosovë, edhe me kriju shëqni edhe lidhjet ndryshme. Po tash në bas të formës të aktiviteteve, varë, që amull kom pas projekte, në Graçanicë më bjenë ma shpesh, përshkak që zëtëroj gjuën sërbo-kroate, edhe ma ndej më ka dhonë mundësia me bashkëpunu edhe me qenë si një loj ure lidhse mes komunitetit shqiptare dhe ati sërb, edhe me bo trajnime ose me qenë mentore grup moshave të fmive të shkollave të mesme, në që me orientu me një profesion të aktu, me mundu me ndzirë matë mire në tyne me një farë forme, me ndzirë kajmakin me gjithë. Si lehtësuse pas kështë shërbin këtë aspekt. Edhe, në fakt, me qëta, në qëtë aspekt, punoj me disa organizata. Për momentin jam e angazhume në OSBI si mentore, kom qenë angazhume në UNICEF për një kohë si mentore, edhe në projekte tjera cilat po janë ongoing, po në afat shkurta për kohë kështo. Edhe, definitivisht po, me projekte cilat kanë frymën e bashkëpunimit, që e promovojnë frymën e bashkëpunimit mes komuniteteve, shambull, është u shkrujt një libër tash me histori të sarve dhe të shqiptarve gjatë luftës që i kanë ndihmu njën i tjetrit. Është e fokusume në krejt komunitetet, po mas shumë të në komunitetin sarve dhe shqiptar, edhe është ka me konve për e mrekullushme, po më bjerë me punu në tas që i hullumtu se tash, e është shumë ka me dalë diqka e mirë. Po mendoj edhe si shambull, që ka me u transmitu edhe të tjerë, edhe për regionin për Kosovën, ma mos flasim i që. Po shpresoj që prej shambullet, ma sa ndaj ka me u bo edhe në udhërë fysë që shdo me vazhdo ma të tje. Që shë perceptën erna faktin që të je poliglote, edhe në gjeneratën të ndë jënë jërësakonisht tral grupit rive që mundër me ditë gjuhën e komuniteteve tjera, qofshin ato lokale, se do mës. Qështë e konsideron të vetën si një poliglote me një ret, që shumë pak mundër me qenë njerës të sojë të tëndë? Ashtë letësema, po? Është, në fakt, privilegjë dhe fatë ti me qenë aftë me nda që të vlerë cilën e ki me tjertë edhe me qenë si udhërofys me një farë forme, me indimu të tjerve, me zhvillu një antë t'yne matë mirë, ose me mësu diqka, ajo tash, kjo së më bënë mu matë mirë, ose matë keqë, nuk më qëtë ndë një etiketë, ose ndë një qmim të mirësisë kështo, po është, une e konsideraj thjeshtë si fatë, kom qëllu me një familje në cilën më kara me mësu gjuën sërbo-kroate, edhe më ndej liria cilën e kom pasë dhe interesimi për me u zhvillu, e kanë zhvillu këta edhe ma shumë, edhe dëshiren për me bashkëpunu me krejt njerës cilë t'jën t'gatëshëm me bodi qka t'mirë. Kështu që e konsideraj për një me fatë me qenë pjesë e këti komuniteti në qëtë formë.
Erna, përzat bashkëpunimi tënd me komunitete tjera në këtë rreth, a mundesh me na tregu ndonjë shembull specifik që të ka rënë me taku dikon të komunitetit tjetër ose ndonjë rast caktum që ju keni ndihmu ose keni organizu diçka ose keni bashkëvepru në ndonjë aktivitet? Po, po mendoj shembull ka plot me shumë gjasë që i dëgjojmë kështu në këto në trajnime ose në këto mledhi që i bojmë me grupet, po kisha pas qëtë me nda shambullin të në. Shëqni kom plot si të krejt komuniteteve, si shqiptar, si serb, si roma, shkali, egjiptes, po një mikesh e kom shumë të mirë të komunitetit serb. Sanja Stojković, ajo është tepër e mirë dhe prej momentit që në karo me utaku me një trajnim të OSB-s, ka qenë qëllimi me bashkëpunu komuniteti serb me komunitetin shqiptar, vajzat e komunitetit serb edhe shqiptar, edhe që aty e kom taku Sanjan, edhe prej që ati momentit është histori, si histori e dashnis, kështu kjo veç e ka formën lullzimin e bashkëpunimit të punës, se non stop kemi bo projektet cilat i kemi mledhë të rritë bashkë, edhe Sanja është e angazhuar me disa organizata për gjatë kësaj kohës, edhe në se cilin projekt, cilin kena mujtë me angazhu një në atjetër në kemi angazhu me qëllimin që me nda eksperiencën gjithmonë edhe të komunitetit tjetër me përfshi në projektet ndryshme. Kështu që po, shambulli me Sanjen ka qenë një prej njerëzve madhe dashur, edhe s'ka të bëj me etnicitetin kështu, me prejardin etnike, po për ne me ka të bëj vishme dashamirësin për me bodi qka mirë dhe për me bodi qka të përbashkët. Edhe keni pasat klikon e parë, su mas ande i ka vazhdu ma du tjesë si shësni te për mirë. Për za djetëve të fundit, aktiviteti jetë dhe kontributi njëtë në shësni u kun jarë zakon shumë, qoftë për mes valzimit, qoftë për mes projekteve tjera. Në atjerë të vishë mundëm me të po si në shembul, bagi i veçanë se nuk po ka e të ri që po hezitojnë në fakt me u angazhunë për aktivitetet tila, po e kryojnë ndoshta një komfort zonës e po tutën për jasaj të pa njohënës. E përse të arsujnë ndoshta mundë me shiqu shambullin tënë si diçka unike, po si kjo që ka ndiku ma shumë është së të me pas ma ndje dhe kontakte ma shumë për cilësa ma shumë rjetës sociale, shësni ma shumë e kryu edhe me zënu atë rjetën, që kjo automatikisht ma ndje të bënë edhe si në influencuese, influencere, ndikuse në shoqni, që na tjertë po mundëm veç me të përcjel ma tutje, apo më të regon, në fakt qysh je bo mas andi pjesë dhe një programi që merët me influencer, edhe qka bëni aty pak ma shumë për programin, nëse mund është më natë. Po, programi sy më sy quhet, edhe i kam bledhë influencerat, do të tëtë njerës të me ndikim në shoqni, s'ka pas të bëj qatë shumë me followersat, s'ka ka pas të bëj me, jo me termin influencer gjithqysh, me numërin e njerëzve cilë të ndjekin, po me kualitetin cilin e kanë dhonë, ose me kontributin cilin e kanë dhonë, në shoqni për mes rrjeteve sociale. Edhe jemi një grup i krejt komuniteteve në Kosovë, për shambull ka të ndryshëm që bojnë fotografi shumë të mira, ka që miren me blog, ka që të regojnë lifestyle për ushqimin. Të krejt fushave jemi mledhë bashkë, për me nëzirë diçkat për bashkë dhe për me dhoni një shambull që me u shpërnda dhe qajat e tjertë. Edhe për një me ka qenë eksperiencë të i për frydhënëse dhe shumë e mirë për shkak që kom taku njerës të lamive të ndryshme, po që e kemi qëllimin e njëjtë me bod dritë diçka, se e përmend edhe të tritë mungesën e vullnetit. Unë po besoj që është se shumica e shohim Kosovën si diçkat si vend të përkoshëm. Ose e shohim si vend përkëshëm deri sa dalim jashtë, për me studiu ose për me kryu eksperiencat e reja gjithmonë janë të njërpitun, apo nuk e shohim vlesh me kontributin me dhonë këto, ose e shohim si vend përkëshëm për me dal jashtë, ose e shohim si vend përkëshëm deri sa të bëhet bashkë me Shqipnin, ose deri sa të bëhet bashkë me Serbin, gjithmonë e kena në pritje Kosovën, në pritje për me marë formë tjetër, e gjithë nas spedojmë asë një përpjekje që na me janë ndryshu formën, se kjo në fakt i ndrohet forma për prej neves. Kështu që unë po besoj që është vishë të qaja, që e shohim si vend përkoshëm edhe mendojmë që kontributi jonë nuk është i vlefshëm. Po kjo eksperiencë edhe me influencerat e tjerë, me njerës cilë dëdhojnë shumë, edhe nuk presin kur gjënë këmbim në fakt, më ka bo me kuptu që për një me vlenë, se krejt kjo punë që përblejet, edhe krejt kjo po është rezultat, ndoshta unë nuk e kom numërin e madhë njerëzëve në cilët
Moj me konsideru që kom bo ndikim pozitiv ose diçka, po mjafta njët e njërit me ndryshu për mirë pak, që me kon një nism, për mu që unë nism, se ndryshimet e mëdhaja nuk ndodhin si tërmete, edhe ma ndej që aty ndodh ndryshimi madhe dhe prej që aty që të bëhet shumë mirë ose shumë kesh. Ndodhin si sandet vogla, krejt. Edhe prej sandet vogla ma ndej bëhet diçka e madhe dhe që ndryshme, në fakt. Edhe të njerës të rëndon, të që atë komuniteti që i takojmë gjithë dit, definitivisht. A mundosh me më tregu që shë konsideron të konceptin e pajtimit nësot periudën e pas luftës, pas konfliktit në këtë vend? Shumë të nevajshëm, përshkak që sidomos gjeneratat prej 99, për mendoj njerës cilë kanë linë prej 99, se kënej, shambull gjenerata jemë, nuk e kemi përjetu luftën vetë. Ama na e në rritë në rrëth i cili ka qenë pjesë e luftës. Të tëtë prindë kur kanë qenë në kohë në moshë tonë, i ka ramu përbalë me sende cilat na asë nuk mujme imaginu, ta është që mujme me... që kishim mujtë me u gjindë në situatat tila. Edhe krejt, krejt perceptime cilat i kemi të kryu më vishë për historive që na i ka të regu rrethe. Unë e besoj që i pajtime në sensin e bashkëpunimit edhe në sensin e përpjekjes për me u shoqnu bashkë, edhe për me pa që kena gjuhët për bashkët, me u fokusu të sande cilat nga bojnë për bashkët, jo të diferencat, jo të sande cilat nga ndajnë që ti edhe me vetën me pa, nuk mundësh me u pajtu, një mendim me një veprim tondi nuk mundësh me pajtu gjithmonë, e lemo me një individ tjetër, kështu që besoj që pajtimi kështë qenë një hap shumë i rëndësishëm, për me mujt me bodi shkatë mirë, se nëse doj me bodi shkatë mirë, du mi definitivisht me u fokusu të sande cilat nga bojnë për bashkët, edhe jo veç shqiptartë edhe sërpë të Kosovës, që jemi shumë të ngjajshëm, se do mas tash që u bo globalizimi kështo edhe për mes rjetëve sociale, së mundësh me vrejt, as ma herët shambull kanë mujt njerës me u vrejt në bazë të veshjive ose diçka, tash asë në veshje, as kur gje ishë nuk vrejt, krejt njëtjena. Edhe se di është e rëndësis të pakt ose të heqt diferencat cilat na i apim fokus për momentin, se one me një moshatare të komunitetit sërb nuk kena kur di farë dalimi edhe pesej që shembulli me sanja është një prej shembujve shumë të mirë që mundet me tregu që bashkëpunimi gjithmon ka rrugë, vishdosh me fokusu me drejtu synin drejt bashkëpunimit e jo drejt sendeve negative. Këto minore që përna prishin, që përna qësim do pika të zeza, me një pamje që ku masko e përden me shëndrit. Apo e kanë trit mundësin me bashkëve pru jashta projekteve, kështu me komunitetet tjera? Apo do këta e kanë mundësin me shku të komunitetet tjera, me vizitua ose anë asjel të? Po, për momentin, cilat e kanë për qëllim për me bashku komunitetet. Tash është e mira që jemi një lloj grupi që gjithmonë takohemi, po e keqja e kësaj është që na duan hala. Për shembull, mua më ka ra me taku shumë shqiptarë cilët nuk kanë qenë kur në Mitrovicë Veriut, as në Graçanicë, edhe më ka ra me taku shumë serb cilët nuk kanë qenë kur në Prishtinë. Po mendoj komunitetit serb të Kosovës që nuk kanë qenë kur në Prishtinë. A dhe nuk kanë taku kur shqiptarë, e ti pa e kriju një eksperiencë vetë, sy më sy, si projekti që e ko hamrin, nuk mundesh me pas ide, mundesh me pas veç ide të kriju me prej historive, prej eksperiencave tjetër kujt, që normalisht mundën me konë reale se e shkumja është pjesë e krejt kësaj, nuk është e harume, po nuk do me thonë që duhet me metë që aty, duhet me ecë për para, më mundu me gjithë rrugët zgjithëse. Për që ato na duhet komunitetet dhe ma i gjithë, dume me qenë edhe ma të hapon. Më rritët socialit tani janë pjesë tjetër, hapsirë tjetër në cilën mujme me uqas, me gjithë konë që kemi qef me hynë mua betë, kështu që me provu nuk ishko në keqë. E a ka interesim për e trive me ta ku tjerë, a që shpëdo këty? Po thamë, jemi si me thonë një grupë, i njerëzët cilë caherë kur bohën kështu trajnime, gjithmon i njëti grup të akohemi. Ka shumë pak të rinë, ashta 3-4-3 prej 20 vetave, vinë të shtohë. Po është të rritë. Me hapat vogël, po është të rritë. Rëndësishmi është që po ka interesim. Nashta jo sa kishim pas qef, po ka interesim.
e konsideron barierë gjuën që e kanë munges një uris një anë tjetërit, apo tash po është e letë me një gjuë tretë me u marrë vesh ose disë. Po, na dhe Shqipë dhe qëtash kur po flasim, më shumë po më vinë mendje disa fjallë anglisht po, për me u shprej, kështu që krejt e kena mësu gjuën angleze, edhe besoj që disa shprejhjet thjeshta ja kuptojmë një tjetërit edhe në gjuë antare, gjithsesi se po flasim anglisht kur po kena diçka të thellë me u shprej. Mm-hmm. Anglishti ja u bo gjuhë e përditshme e krejt komuniteteve në fakt që jetojnë në Kosovë, kështu që pa problem po e shoh që po munden me u marrë tri dhe vesh në ndërmjet veti. Ma dje dhe fëmijët po i ndëzoj shumë shpesh të folë anglisht, oh. Ose të e pyta dhe fëmija e që se pa po anglisht i manzinu. Oh. Që është ka bot, pjesë e globalizimit me siguri e trendeve botnore dhe rjetëve sociale. Ta shfrytëzojmë për mirë të paktën. Definitivisht, me njoft njën e tjetërin ma mirë. Qka e në planet e tua ma të tja, do në me vazhdu me studion, a do në mu zëru si nivel personal mas pari, mas andi ato profesional? Studia mundohem gjithmonë me e prezentu si pjesë të ndame prej vetës, për shkak që është nisme e jemja, ama është komuniteti i gjojt e cili e bën për një me gjojnë, me qenë lumëturit e njerës edhe me qenë dritë kështu që planet janë për me vazhdu edhe për mu përpjek, me zgjerun në aspektin që me kapë sa ma shumë njerës cilët kanë nevoj për aktivitet fizikë dhe cilët kanë nevoj për shërim shpirtnor me një farë forme, po edhe nivelin profesional për mundohem që me i dhonë shtysë edhe matë madhe gjojtë edhe me një farë forme, siguri matë madhe njerëzve cilët po kanë ende ndroj me e provu. Ja shta gjojtë, ndo një plan, diska ma, pa të shkur, diska se mund dësh me na të regu. Po, jam bo pjesën e, fakt që kjo është një prej sandeve që pëndina tepër e emocionume, jam bo pjesën e grupit valzimit bashkohor, është grupi i parë në Kosovë i valzimit bashkohor, Noa Dance Theater e ka emrin. Edhe kemi një shfaqe me të 23 në gosht. A është shfaqe e parë? Është shfaqe e dytë e grupit, po ka me qenë net në fest, ka me qenë për publik ma të hapën se sa të parën që e kemi pas, po ka me qenë premier, kjo... Shë me nga të regu ku po mbajtet në festi së tash? Në Kukaj. Në Kukaj, ose në Kukavic. Në Google Maps e gjenim i Kukavic. Po, Kukaj ose Kukavic. Po. Edhe diri kur gjatë? Deri me të 26-ën, prejt 20-ën, deri me 26-ën, në s'ka bofsha. E ne jemi në performansë me 23-ën, i ftoj, krejnëmarët, se kam e qenë shumë e mirë dhe po jam tepër emocionume se jemi të punu fort. Edhe jeni bogatit. Po. Edhe kam me pas mundësin se cili, kush dojë su planifikon me shku, me vizitu edhe me pa diska. Arti bashkohor, si koncept të na është shumë i rija, mund është vishë pak me nasë bërty për s'ka bot fjallë? Po. Po e shpjegoj në aspektin e valzimit, qambull artit kam pas gjithmonë stilet e ndryshme, të artit kam pas gjithmonë regullat caktume dhe teknika mënyrën që shëmë punu. Mm-hmm. Qofta e në piktur, qofta në shkrem, apo qofta në valzim. Edhe është të regu nevoja, si do mos në valzim, me u shkëput pak prej teknikave. Klasike? Po me u shkëput pak prej teknikave klasike dhe me i dhonë pak ma shumë shpirt, me i dhonë pak ma shumë liri valtarit, për me shprejha ta të mrençme, se në momentin që ti i ngurt, edhe publiku nuk ka, në momentin që ti i ngurt edhe i mbyllon, nuk i len as publikut, ose njerit i cili është shikus, me hy mranda dhe me përjetu që ata që të jetu e bo. E valzimi bashkohor është fiksaj i cili i ka teknikat e caktume për që zhvillojnë fizikisht, po qëllimin kryesore ka përjetimin edhe konceptin, tregimin e konceptit, të valzimit, gjithmonë e ka një histori mbrapa, të cilën e fut edhe publiku në mranda me e përjetu kështo, se valtarët obligohen në kërcim në valzim bashkohor, që me qenë të hapon, në emocionalisht, edhe me shprej vetën, në mënyrë që me lonë publikun, edhe me dhonë ata me emocionet e veta, po edhe këta me marrë një këtë. Kjo po t'inglën si bashkëve prëmë kështu. Fix, po. Kështu që është shumë diçka e mirë, është e re, edhe besoj që ka me konsfidu se deri sa të futem në skena dhe ma të ndaja, po një herë me bo më ardhë në shfaqe, herën e dytë më e dini të një.
edhe pas kem synime edhe për skenama të mdoje, që kjo përmbën me undi shumë mirë, dhe shtatë bomë edhe pjesë skename botnore, nuk i dihet kur, vishë kur e shojmë e Irnën. Po shpresojmë. Irna, të fejmë dirit shumë, a kisha do është më stinglon shumë klishe, po diçka nëse ki me transmitu si fund, me thunë si fund, do shta i si përësi ose diçka sa pëndirë që i kisha thunë së të moment. O, i kisha, po, kisha pas qef që me umarë ma shumë me vetën. Mm-hmm. Kisha këshilu kështo njerës cilë tjenë të e shiku ose të e dëgju podcastin, merë qëtë momentin që tash që e komën e për fjale. Grabit edhe vish me ndoni harë që a ki qef me bo. Merë për vete. Definitivisht. Sa ato kena shumë nevoje dhe përmdu këtë nëjere. Që dinamika jetësore për në ndaljan. Pe harojmë. Tu mundu krejt me imri edhe me qëllimet mira në fakt se qëfar do pune që bënë, se qëfar do angazhimit për ditë shumë që ki, e ki qëllimin që me i kry që ato obligime. Mm. Edhe me i bo mënyrën më të mirë të mundshme, edhe mandej të mundu krejt obligimet me i kry mënyrën më të mirë të mundshme, edhe krejt njerës për rreth me i knaq, që është pjesë shumë e rëndësishme edhe kjo, peharojnë veten. E tani kur peharojnë veten, tani po kthejmë në ciklin që peharojnë veten, tani pebojmë keq mundi rrethin për rreth, po mesim me një farë vorbule që po na marrë dhe s'po na kthan kur qysh heq, e po i bojmë sandet me zorë, për që ato po thëmë, shudzeje që të moment, me kohën vetja pak, për do sekonda, pak të më për do sekonda. Se sanë tjera kryhën, bohën, dashtëm ose s'dashtëm. Të fejmë dirit shumë, sincerisht të nuk knoj sa unë diva shumë rahatën, se të ratë me ty edhe në muhabet me ty, tjertë po besoj që kam pas durimin me në ndëzu edhe me në shicu edhe e kanë shiu, po aqë sa e shiu vaone, sincerisht. Shumë falem dirit edhe prej të e për krejt. Bejtë shit mirë, kalosh shit mirë.